Në një kohë kur Shqipëria po përjeton një val të lartë emigracioni, Vendyyn është bërë shtëpi e dytë për pensionistët e huaj. Në Durrës, më shumë se 300 italian janë kthyer në banorët e rinj të qytetit bregdetar. Njësoj si në vitet 90, kur shqiptarët u dyndën në shtetin fshinj për një jetesë më të mirë, italianët sot për të njëjtin motiv, atë ekonomik, kanë zgjedhur Shqipërinë për të kaluar moshën e pensionit. Da 7 ani, dal 2013. Kam 7 vite që jetoj në Durrës, bashkë me gruan time shqiptare Luljetën. Kam zgjedhur Durrësin pasi ngjan shumë me Napolin, vendin tim të origjinës. Deti, klima, ushqimet janë disa arsye pse më pëlqen këtu. Edhe me njerëzit kuptohemi pasi pjesa më e madhe e shqiptarëve flasin gjuhën italiane. Ho imparato a conoscere l'Albania già nel 1991. Kam 4 vite e gjysmë që jetoj këtu. Me shqiptarët kam një histori të veçantë, pasi së bashku me miqtë e mi kemi ndihmuar në strehimin e shumë familjeve kur erdhën me anije në Brindisi, në qytetin tim të origjinës. Prej bashkëshortes shqiptare vinim edhe vizitonim shpesh Shqipërinë, edhe vërtet më pëlqen te vendi juaj. Kam punuar në një kompani energjetike derisa dola në pension, edhe vendosa të jetoj këtu në Durrës. Me të ardhurat mujore nga shteti italian, Giuseppe dhe Angelo thonë se kostoja e jetesës është shumë e ulët këtu, duke mos patur asnjë dyshim për zgjedhjen që kanë bërë. Rispetto all'Italia. Në Itali unë tatohem 24% për pensionin që marë. Edhe kjo nuk është normale, mendoj pasi për të marë pension sot. Unë kam paguar tatime gjithë vitet e punës. Nëse marim bastaj si shembull çmimet, ndryshojnë vërtet shumë ato këtu. Shpenzimet mujore që unë dhe gruaja kemi janë dritat, telefoni, interneti dhe ushqimet. Dhe pensionet që marim në Itali është shumë e levertishme. I vetmi problemi janë disa çështje burokratike, si për shembull shtëpitë me qira. Nëse unë paguaj qiran, nuk kam se paguaj më për taksat të tjera, pasi me këtë duhet merret pronari. Këtë nuk arrita kuptoj, pse ndodh në fakt. Vendosëm të jetonim në Shqipëri, pasi për pensionistët, Italia është pak e shtrenjtë prej çmimeve që ka. Ne në fakt jetojmë në shtëpinë tonë dhe nuk paguajmë qira, por edhe për shpenzimet e tjera, me çmimet që janë këtu dhe me të ardhurat tona, na duket shumë normale. Probleme shqetësuese për ne janë vetëm disa burokraci në institucione, si për shembull tarifat e larta për veprimet bankare dhe shërbimi shëndetësor që duhet përmirësuar. Për një pensionist, vërtet që vendi juaj ia vlen për të jetuar, duke mos patur shqetësime ekonomike. Prej fillimit të këtij viti, jetesës së shtetësve të huaj në Shqipëri i është ofruar edhe një lehtësi tjetër, heqja e tatimit mbi të ardhurat. Ky ndryshim ligjor i propozuar nga Ministria e Diasporës nuk parashikon asnjë dëm financiar në buxhetin e shtetit shqiptar. Është shumë i rëndësishëm fakti që ky u shërben jo vetëm atyre shqiptar, të cilëve kanë filluar marrëdhëniet e punës përpara viteve 90 apo gjatë viteve 90 në Shqipëri, tashmë janë pjesë asaj që ne e konsiderojmë diasporë të re, e cila është ka lëvizur drejt vendeve të Bashkimit Evropian apo kudo në botë, të cilët i kanë plotësuar vitet e tyre të pensionit jashtë Republikës së Shqipërisë. Dhe target grupi tjetër janë ata të huaj të cilët kanë shtetësinë shqiptare apo ata anëtarë të Bashkimit Evropian të cilët vinë me kushtin që të jenë rezident në Republikën e Shqipërisë. Ne kemi parashikuar po ashtu dhe ky akt normativ, ky ligj tashmë, parashikon cilat duhet ishin etapat kryesore. Pra në rast parë individi do duhet të ketë përfituar pensionin apo shpërblime të tjera në përputhje me legjislacionin nga vendi nga i cili ai vjen. E dyta do duhet që ai të ketë rezident, të ketë një leje qëndrimi, e cila duhet jetë e vleshme në Republikën në Shqipërisë dhe jo më pak se 6 muaj. Pra për ne është rëndësishme që këta individ të kthehen në Shqipëri dhe këto të ardhurat ti konsumojnë në brenda vendit tonë. E tjetra është këta individ të mos kenë pasur një dënim të formës së prerë në vendet e tyre të origjinës. Sipas marrëveshjeve ligjeve tatimore për eliminimin e taksimit dyfisht, individi do të pajiset me certifikatë rezidence duke plotësuar kushtet të rezidencë tatimore 183 ditë në Republikë të Shqipërisë, të plotësimi i kushtit të interesave ekonomik dhe interesave etik. Do të thotë që ai ka një banesë në Republikë të Shqipërisë, si dhe ka të ardhura nga brenda dhe jashtë Republikës së Shqipërisë, se rezidentët tatimor tatojnë në Republikë të Shqipërisë për të gjitha të ardhurat brenda dhe jashtë Republikës së Shqipërisë, dhe meqense ai ka vetëm të ardhurat nga pensioni nga jashtë Republikës Shqipërisë, duke plotësuar kushtin e rezidencës tatimore për efektet tatimore Republikës Shqipërisë, ai nuk tatohet Republikës Shqipërisë. Dorëzon këtë dokument në shtetin përkatës dhe eliminohet taksimi i dyfisht edhe në Republikën Shqipërisë edhe në vendin ku e përfiton. Ata duhet të plotësojnë edhe një kërkesë tjetër të ligjit, të cilët duhet të drejtohen në administratën tatimore
ku të dorëzojnë të gjithë dokumentacionin e dorëzuar sipas legjislacionit tatimor, sipas këtij ligji, dhe mbasi të jenë pajisur me një vërtetim që i kanë plotësuar kushtet, atëherë bëhet dhe përjashtimi nga tatimi mbitar dhe atë personale. Duhet në vizoj që ky akt normativ dhe ky ligj nuk parashikon asnjë kosto, të themi për buxhetin e shtetit, madje në të kundërt, ajo do të sjellë disa të ardhurat të cilat do të vinë dhe do të jenë të kanalizuara në mënyrën më të ligjshme dhe do të përdoren brenda territorit të Shqipërisë. Prandaj iniciativa kishte dy kahe, si për targetin ton që është diaspora, por edhe për të bërë deri diku sa më interesant vendin ton, edhe për këtë grup mosh, pse jo? Përmes këtij propozimi, akti normativ parashikon rritje ekonomike dhe nxitje më të lartë të turizmit. Ministria e Financave thot se krahas shtetasve italian ka interes të shtuar edhe nga ata të vendeve nordike, të cilët të joshur nga klima e mirë dhe kostoja ulët e jetesës, kanë nisur të blenë prona në bregdet për të kaluar moshën e pensionit në Shqipëri.